fshatra, fush barda dhe zhulat, të cilat nuk kanë regjistrim fillestar ose ashtu siç shpeshherë ai timi dëgjuar nga jargoni i përditshëm që nuk ndodhen në hartë, është pikërisht një proces të cilin ne do ta marrim përsipër, për ta filluar sa më shpejt dhe për ta përfunduar të paktën brenda një viti. Me qëllim që dhe kur të fillojnë shpronësimet për efekt të rrugës, ato toka të jenë njëra mirë të zgjidhura për sa i përket titullit të pronësit. Kështu që ky është një premtim që së bashku me deputetin e zonës, së bashku me drejtorët që janë prezent, po ju a bëjmë të ditur për të thënë që ky është një proces të cilin ne e do ta marrim përsipër, do ta fillojmë shumë shpejt. Ne, si qeveri shqiptare, deri tani kemi ndërmarrë një sër masash për të përmirësuar shërbimet, për të përmirësuar investimet, për të zgjidhur njëherë e mirë disa probleme që kanë të bëjnë me çështjen dhe menaxhimin e tokës, për të zgjidhur njëherë e mirë çështjen e mirë administrimit dhe investimeve të ujit dhe njëkohësisht çështjen e punësimit.